Fii atentă. Tândeu atetikues. Tastmă. Emisionim kalon në një format tjetër. Në një format me tëftuar në studio. Për tot, kam tëftuar në studio një personat të më të njohur. Një personat të tilin unë dhe të au pedante tani dhe bëhet fjallë për Radhien. Prezantohu vet një herë, se mua më njojnë të qitë, mua më njojnë ata që më njojnë, më njojnë dhe ata që nuk më njojnë, që unë jam Razia, po më të gjithë ha mua më një doktor Berisha. Ty t'ja një tali Berisën ti? Po. Ua, po ti e një tali Berisën të nga brënda po nga jashtë? Ho, po e njohë edhe nga brënda edhe nga jashtë, se kur të hynë e njohura, të hynë. Astuës, të hynë, astuës. Do me thënë të skurt fare, Radhia e dashura e doktor Berisës. Ate e pa unë bëko, Radhie, ju ti e keni legal apo ilegal? Ho, po e kam legal edhe ilegal, se ku të pëj doktor Berisha legalizimet, prona do t'i marim pronarët, dhe ata që i kanë marë gjithmonë, bilesë të delë dhe emin në gazetë. Ty të ka talë do një emin në gazetë. Sysja, mua më të emin në gazetë më thunë të i lirë me, ta mi përkak të mamit. Opo në daqë për kokë të mamit, e në daqë për kokë të babit, se kur i hynë mami babit, i hynë, po, po mos më treko mua për i lirmetën, se kur më ka hyrë mua i lirmeta. Tysja, të në dhe të tjetërën, Radhia ka të datur dhe i lirmetën. Po jo i lirmetën. Po jo i lirmetën, po e diramën sa ina i qanë halet, po kur të pëjtë sa liberisha dhe i lirmeta koalicion, se kur të hynë koalicioni moj... A tu e se vërtetë, su me vërtetë kur të hynë koalicioni të hynë. Tani, Radhie, të lutëm, Radhie, a mund të natuat, a kemë dhe një fotografi për të mbëmë i lirmetën tje këtë dathur të publikon? Kam shumë fotografi edhe filma të dokumentuar. Filma? Po, kam. Tytja, të dathu të lesikues? Tasë më në për telularët tuaj që askuron një video e turës me lirmetës me Radhien. Po, po, nuk kam video, po unë kam filma, se kam filma DigiPlus, kam filma DigiGis, kam edhe DigiAktor, se kur të hynë aktorët moj, të hynë! Ma të pyët Radhien të hynë, të hynë, në stumë të hynë. Të datë të retikuet, të ndërruat të retikuet, kjo i të emisioni jam për këtë fundjaf. Tasë më unë mund në skrani dhe në postën tonë elektronike e tila është zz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 
pastor.